Natshiu, Prishtinë. Në Tetov, sot po merren masa pas dëmeve të shkaktuara nga shirat e rrëmbyeshëm të ditës së djeshme që shkaktuan të paktën 4 viktima, 10 të lënduar dhe dëme të konsiderueshme materiale. Sipas vlerësimeve të para, janë rreth 200 shtëpi të dëmtuara. Qeveria e Maqedonisë bëri të ditur sot se do të formojë një komision për vlerësimin e dëmeve dhe do t'i dëmshpërblej banorët e prekur. Njofton korrespondenti ynë Isak Ramadani. Vërshimet e djeshme dhe rëshqitja e dhellët në fshatrat e malësisë së Tetovës kanë lënë të paktën 4 persona të vdekur, sipas të dhënave të autoriteteve. 3 prej viktimave janë fëmijë të moshave 2, 7 dhe 14 vjeç. Trupi i njërit prej fëmijëve ishte gjetur disa kilometra më poshtë në rreqicë të madhe. 2 të tjerë janë zhdukur gjatë stupisë. Fshati Shipkovicë është goditur më së shumti. Viktimat dhe dëmet më të mëdha kanë ndodhur në këtë fshat të malësisë së Sharrit. Ndërkohë 10 persona kanë marrë vendime, disa janë ndalur në spitalin e Tetovës, të tjerë janë dërguar në atë të Shkupit. Shiu i rrëmbyeshëm dhe stuhia që përfshin Tetovën me fshatra brenda një qere e kore shkaktuan dëme të shumta. Lumi doli nga shtrati dhe vërshoi shumë shtëpi, duke sjell me vete mbeturinat që banorët për vite me radhë hidhnin në brigjet e lumit. Gjendja ka alarmuar drejtuesit lokal të komunës. Kryetarja e Tetovës, Teuta Arifi, me ekipet e saj doli në zonat e prekura për të ndihmuar banorët. Ndërkohë mbrëmë vonë, kryeministri Nikola Gruevski gjithashtu vizitoi komunën e Tetovës, bashkësinë lokale të Shipkovicës dhe një familje të fshatit, ndërsa premtoi ndihma dhe ndërhyrjen e pjestarve të ushtrisë me mekanizmat e nevojshëm për pastrimin dhe hapin e rrugëve. Partitë shqiptare u kanë shprehur ngushëllim familjarëve të viktimave, ndërsa Bashkimi Demokratik për Integrim ka njoftuar si të gjitha nivelet e pushtetit dhe të strukturave partiake do të dalin në ndihmë banorëve të dëmtuar nga vërshimet dhe ka premtuar riparimin e shtëpive të dëmtuara. Qeveria në një mbledhje të jashtëzakonshme ka vendosur të ndajë ndihma fillestare në vlerë prej 500 eurosh familjeve të prekura, ndërkohë që një komision i posaçëm do të vlerësojë dëmet materiale dhe do të caktojë shumën e parave për dëmshpërblim.